Kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti në një deklaratë për media ka vlerësuar se samiti i Kotorit është një mundësi e madhe për gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor të integrimin e tyre të mëtejshëm në Bashkimin Evropian. Takimi është një mundësi e madhe për gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor për të bashkuar dhe për diskutuar se si mund të integrohen më tej, duke i bërë reforma në shtëpi dhe në të njëjtën kohë, për të parë se si mund të bëjmë më shumë dhe më mirë me Bashkimin Evropian në kuptimin e përfitimit të programeve për mbështetje dhe nga programi i Bashkimit Evropian për rritje, që në të njëjtën kohë të na ofrojë edhe një shasje në tregun unik të Bashkimit Evropian, ka deklaruar kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Po ashtu kryeministri Albin Kurti ka rikujtuar se sot shënohet 10 vjetori i procesit të Berlinit, derisa e ka konsideruar të rëndësishme njëjën e ndërsjellë të gjitha shteteve të Ballkanit Perëndimor.